Mes reagimeve që ka sjellë ngjarja e rëndë e dhunimit të një 17 vjeçareje në Fier, kanë folur edhe prindrit e njërës prej vajzave 15 vjeçare të përfshira në këtë rast. Ata tregojnë se ngjarjen e kanë mësuar fillimisht përmes mediave dhe më pas janë shoqëruar në polici për të dhënë dëshminë e tyre. Me lot në sy, nëna e 15 vjeçare si kërkon falje publike vajzës së dhunuar dhe familjes së saj, duke shprehur keqardhje të thellë për atë që ka ndodhur. Prindrit bëjnë me dije se vajza e tyre është diagnostikuar 3 muaj më parë me probleme të shëndetit mendor dhe se prej kohësh kanë kërkuar ndihmë pranë institucioneve për trajtimin e saj. Përballë pamundësive ekonomike për të financuar trajtimin e specializuar, familja u bën thirrje institucioneve shtetërore që të ndërhyjnë dhe të ndihmojnë në kurimin e vajzës me shpresën se ajo do të marrë kujdesin e nevojshëm mjekësor dhe psikologjik. Kërkoj ndjes prindrit sa asaj gocës, se sikur të më kishte ndodhur mua, jam shumë e prekur, sikur t'ja kishin bërë fëmijës tim, shumë e prekur do isha. Unë kërkoj shërim të plot për gocën, se kam me probleme me shëndetit mendor. Gjendje ekonomike nuk kam fare. I kërkoj ndjes familjes, asaj vajzës shumë, i kërkoj shumë ndjes asaj familjes, asaj vajzës shumë. Ndërkohë ka reaguar dhe nëna 17 vjeçare së dhunuar që tregon kalvarin një mujor që familja ka përjetuar që nga denoncimi i rastit. Sipas saj, vajza vazhdon të jetë në gjendje të rënduar psikologjike. Mes dhimbjes, nëna kërkon që drejtësia të veprojë me vendosmëri dhe autorët e përfshirë të mbajnë përgjegjësi për veprimet e tyre. Kam një muaj që nuk vet gjumë në sy. Kur thash vajzën time të dhunuar nuk më mbante vendi me ndoshta dhe ato nena nuk din gjë. Dhe nuk dinin gjë, por çdo kush ta kthej thikën nga ana e tij. Çdo kush. Sepse unë ato fëmijë mezi kam rritur. E ushqej me pikat e qumshit. Ngrihet burri në orën 4 vete në punë. E më dhunon mua vajzën, si do t'jetë fëmija, nëse unë fëmin e kam të sëmur, unë dhe vete do t'a kuroj. Nëna e njërës me të që dhunon, e një dhunuese ka kërkuar falje, 100 herë falje. E di, po unë nuk mund të falë, sepse shpirti im e di se sa po e muaj. Iki qaj fqeras, nuk qaj në sy të vajzave. Kam 3 vajza, njërën e kam 5 vjeqe, njërën klase 7, që ajo klase 7 lërë edhe dhe qanë. Ndoshta ato nëna nuk din gjë, por ju lutem të gjithave vajzave sepse jemi femra. Mos të bëhet përsëritet kjo gjë që i ndodhi vajzës time. Për çdo femër, për çdo nën që unë nuk ve, kam 1 muaj nuk ve, gjumë në sy.